Horoskopi ditor, data 18 prill 2024. Ju johi me parashikimin e 12 që javë zodiakale në këto horoskop ditor. Shija e parë. Dashi, jeni të friksuar për shkak të kualifikimeve të një konkurentit tuajin. Në vend që të konsumoni një ja frike, përpishurit përmirësoni pozitën tuaj. Filloni një kurs të menaxhimin e një bistesi apo praktikën e menaxhimit. Demi, edhe pse keni dijen e eksperiencën e mirë të një kujti cili në fakt ka përqenë një pozicion të lakmuar, ju nuk do të keni shumë shpresa për të vijuar një profesion si ai. Binjakët, një udhëtim të për me dyqane do të bëhet shkak i një frustrimi që keni patur nga pamundësia e më parshme, është mirë që t'jeni të lirë dhe të kënaqni dëshirën tuaj për luks. Nëse keni blerë diçka që ka rënduar buxhetin tuaj, duhet ta riktheni atë. Trajtojni me mirësillje punojësit e dyqanit. Gafordja, konkurenca mund të jetë e shëndetshme, edhe nëse nuk i keni arritur majat, do të kënaqeni duke testuar më shumë fuqitë tuaja kundër atyre arritjeve entuziastike që keni patur gjithmonë. Pasi të merrni pjesë në disa kompeticione, do të filloni të merrni më shumë çmime. Luani, kujdes kur ngrini një person në piedestal, edhe pse mund të vlerësoni aftësitë intelektuale të dikujt, asgjë nuk është absolute. Kur të mësoni për sillet e këqija të tij, do të shokoheni. Virgjëresha, puna nuk është dash e zbavitëse për ju, sepse në fakt keni për të hasur disa vështirësi në një ndërpunës që ju bëni prej kohësh. Shumë rëndësishme të ruani qetësi dhe duhet të jeni shumë pozitiv të rishë rreth vetes mundësi të reja. Peshorja, përgjegjësitë familjare ju mbajnë larg të qendrës sociale, sado që ju do të dëshironit. Edhe pse ju mungojnë miqtë, ju e kuptoni që familja ka nevojë për ju. Shpenzimi i kohës cilësore me familjarët tuaj ka për t'ju ndihmuar. Akrepi, armiqtë e fshehur po ju shkaktojnë probleme. Duke thënë gjërat pa këndshme për ju, e ka vështirësuar arritjen e marrëveshjeve që do të dëshironi të bëhet. Vjojmë me shqiqetarin. Tregu pak më konservator në lidhje me parat, kështu që do t'jeni shumë të luhatur me vendime për shpenzimet cilat ju ne keni emergjente, por do t'jeni shumë seleksionues me shpenzimet. Britsjapi, kur djeni që t'jeni pak në kokën tuaj në muaj, duhet që të keni më shumë kërkes ndime tek miqt dhe të afërmit tuaj. Projektoni një imazh të vetë sigurisë dhe duke manifestuar këtë gjë do të arrini. Ujori, ju nuk jeni duke bërë një pus fituese së fundi, por kjo gjë do ju shtërojë anën tuaj kreative. Kur ndodh kjo, është e rëndësishme të nisni një projekt personal që ju bën të lumtur. Edhe pse nuk do të bëni para nga kjo aventurë, do ja dili. Peshqit, edhe pse paratë janë shumë të rëndësishme, marrëdhëniet janë shumë të shtrenjta. Gjeni kohë për të shpenzuar me njerëzit që keni më tepër për zemër. Ndjenja të qëndrimit të lidhur me të tjerët ju bën që të jeni shumë i lumtur.